Unë nuk mund t'ja bëj këtë pytje Gjafajt, se kam parasysh përgjigjen e ti, po të t'ja bëj Gertës si gazetare. Gerta, a dështoj Open Balkan, apo e kreu vërtet misionin e vetë? Jo, unë nuk do thosha dështoj, nuk do thosha dhe bile që e kreu totalisht misionin, sepse janë rrethanat politike të rajonit që përcaktuan mbylljen e Open Balkanit, kështu që ndoshta po të kishte qenë situata më ndryshe. Dgjoj, duhet bërë një lexim pak politik i asaj që ndodhi. Do me thonë, Open Balkan, që në fillim fare, kur u nxor, doli me njëherë dhe që më shtytje kryesisht e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ishte një tentativ, një sforco për të shtyrë ato që ishin politikat evropiane në lidhje me Ballkanin Perëndimor. Për faktin sepse procesi i Berlinit në një farë mënyrë tregoi që nuk po ecte përpara, kishte ngelur i ngrirë dhe i bllokuar, le të themi, në vend numëror. Kjo dhe për fajin e politikës evropiane, po dhe për fajin e Merkelit, megjithëse Merkeli është lëvduar goxha nga kryeministri jon, por le të themi që procesi i Berlinit pati dhe stopime shumë fuqishme edhe për shkak të politikës Merkelit. Merkeli në shumë drejtime në lidhjen me Evropën, me luftën në Ukrainë, me varësinë e gazit nga Rusia dhe të gjitha me radhë ka treguar që 15 vjeçari i saj gjatë i qëndrimit në kancelari ka pasur defekte. Kështu që faktikisht Open Balkan kryesisht lind për të bashkuar, për të krijuar një territor të përbashkët ekonomik, por sigurisht lind kryesisht një lëvizje politike për të shkryer procesin e Berlinit. Në situatën aktuale, domethënë leximi duhet bërë si ishte situata dhe ku jemi në këtë moment. Në situatën aktuale, me një përshkallëzim kaq të fuqishëm ndaj situatës së Kosovës dhe Serbisë, unë them që misionin e kriju për faktin sepse Evropa ka të gjithë hovin, do me thëmë pytja nuk është a e bëri misionin, misionin e bëri Open Balkan për të shtyrë procesin e Berlinit. Pytja që duhet për mendimin tim bërë në këtë moment është, do jetë Evropa dhe Balkani kolaborativ për të dhëmë procesit të Berlinit, hecurinë e nevojshme që do tjetë pak më tutje. Unë në këtë lëvizje shohë në gjyllin e një misioni si mision në kuptimin që u bu në lëvizje procesi Berlinit, për faktin se do bëhet në Tiran. Rama zgjidhet si fytyra pro-evropiane balkanike, pra jo filo-evropiane balkanike, dhe zgjidhet me koshiencë nga ana e perëndimorëve, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë Evropa. Dhe gjëja e tretë që del në këto, është që faktikisht kemi një rabizim shumë fuqishëm, do me thonë kemi një alinim të politikës të shëbave me bëhen kësa rade, ndryshin nga jo që mund tishtë në momentin kur fillon Open Balkan, dhe duke qartë që tashi në këtë moment, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë në të njëtën linjë politike, që do të thotë, zgjedhja e Shqipërisë si fytyra pro-perëndimore dhe pro-atlantike, zgjedhja e procesit të Berlinit si procesi që duhet bëjë integrimin e Ballkanit perëndimor dhe që duhet jetë i përshpejtuar ndryshe nga ngrirja që kishte ndodhur më përpara. Pika e tretë që del është izolimi i Vučićit në një farë mënyre nëpërmjet kësaj mbyllje, dhe unë shoh izolimin e Vučićit në këtë lëvizje që është bërë. Edhe e fundit që do thosha është që përsëri me këtë lëvizje, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan thonë që ata do të jenë gjithmonë garant i dialogut midis Serbisë dhe Kosovës, por barti i procesit të dialogut do të mbetet Bashkimi Evropian. Unë të paktën këto lexime bëj. Shkohet drejt një izolimi të Vučić, por gjithashtu duhet t'ja bëj Gjafajt të pyetje. Edhe nëse ndoshta u shpreha, Sidorina më fal, ndoshta u shpreha pa gabim, jo izolim tamam, se do të thosha një vënie mënjan e protagonizmit të Vučićit. Protagonizmi. Po ka dhe një lloj distancimi nga kryeministri Rama nga Vučić, pra është distancuar. Po pa tjetër, dhe ne e kishim një qikëshënja nga Rama që kjo pëndodhte. Që ku ndodhi rëmbimi i policëve, Rama doli dhe grirje raportesh. Kjo është një hap i cilin do të mbyllet, nuk ka vëmë për Open Balkan. Dhe teknikisht le të jemi sinqertë, në këtë moment me një Evropë e cila është shumë e angazhuar në këtë proces, do me thonë, mbajtja në këmbë e dy, dhe procesit të Berlinit ku janë të gjitha shtetet, dhe Open Balkan kur faktikisht nuk morën pjesë të gjitha shtetet, por i dha një shtytje dhe i dha të kuptoj që dëgjo, se këtu duhet lëvizur. Kriza është shumë e fortë midis Kosovës dhe Serbisë. Shenjat ishin dhënë që kjo do mbyllesh dhe e kishte përmbushur në një farë mënyrë një rrugtim. Pastaj do je përballë një fakti që ke një krizë e cila nuk do të plotësonte më ato kontrata që ishin thënë që duheshin plotësuar. Ne jemi përballë faktit që dhe dialogu i urit po shkelet nga të dyja palët. Gjafaj, si politikan, rolin e Kurtit e lexon të tillë, pra mos ndoshta Kurti ka shkuar aq larg sa nuk kthehet dot pas me BE-n dhe SBA-t? Unë nuk e besoj që kjo është vërtet.
Besoj që ka hapësirë për të vazhduar dialogun edhe me ato që kanë qenë, le të themi, metodat historike, pra ato që kanë ndihmuar për të arritur deri këtu. Por besoj gjithashtu që edhe qëllimi apo qëndrimi për të mbajtur me dojë mos atë që është arritur në katër komunat e veriut të Kosovës është paksa kokëfort përballë atij që është realiteti, i cili edhe vetë kryeministri i Kosovës e ka njohur jo pak javë përpara, duke e ditur që legitimiteti është i cunguar i kryetarëve të komunave dhe rrjedhimisht do duhet që të ketë një, le themi, një rihapje të këtij procesi të dialogut, sepse jo edhe një një palëzjedhje të reja, duke ditur gjithashtu që sekreti i problematikës nuk është fare sekret për Ballkanin Perëndimor, që të gjitha palët e përfshira, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe Bashkimi Evropian, dhe ne kemi thënë dhe në studion tuaj, kemi qenë të tre pak javë më parë, është një problematikë e cila është iminente, imediate dhe pra ka një nevojë urgjente nga ana e atyre që janë institucionet politike të Bashkimit Evropian edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të gjetur një zgjidhje e cila të jetë një zgjidhje që të mos humbas në asnjë moment progresin e bërë në këto vite, por nga ana tjetër të sigurohet që të dyja palët të jenë të përfshira në arritjen e kësaj zgjidhje.